Si pas një artikullit gazetës New York Times, një njësi ushtarake shtarake ruse u ofroj para militantve të mështetur nga Talebani si shpërbim për vrasjen e trupave amerikane në Afganistan. Kjo informacioni Komunitetit Amerikanë të zbulimit ju përsol presidenti Trump. Shtëpia e bardhë e quajti Trem, njoftimin e Timesit. Nuk kishte një konsensus mes bashkisë së zbulimit. Në fakt kishte mendime kundërshtuese brenda komunitetit dhe ato nuk do të përcilleshin tek presidenti derisa të, të verifikoheshin. Kjo pason mohimin të dierën nga presidenti në Twitter për çdo njohuri mbi këtë informacion të zbulimit, një pozicion që demokratët e Senatit thonë se është i pa falëshëm. President Trump, you lose either way. Presidenti Trump je i humbur gjithsesi. Nëse nuk jeni informuar për këtë raport rëndësishëm, si mund të drejtoni një administrat kur diçka ka që rëndësishme nuk është për siel në nivelin tuaj. Dhe nëse jeni informuar për raportin dhe nuk jeni bërazgjë, kjo është edhe më keshë. Turp të keshë. Shame on you. Republikanët e Kongresit po kërkojnë të din gjithashtu përse presidenti nuk u informua dhe i bën thiri ati që të shyrtoj pretendimet me sirozitet. Demokratët thanë se kjo është një tjetër provë që presidenti Trump nuk është i ashë përsa duhet ndaj presidentit rusë Vladimir Putin. The president is saying that he did not know of this. Presidenti po thot se is nuk ishte dieni, por nuk po shojm ndonjë zemërim preti se nuk ishte informuar. Ku janë pyetjet dhe kërkesat e ati për informacion? Është një shëmbull tjetër i kësaj kapjeje pa zakon që Putini ka ndaj këtij presidenti. That Putin has on this president. Shtëpia e bardhë po e kundërshton këtë kritik. President been... Ky president ka qenë njerëz zakonisht të hashpër ndaj Rusisë, duke vendosur sanksione ndaj qindra individëve rus, duke të buar dhjetra diplomat, duke mbyllur dy konsullata ruse dhe duke u tërhequr nga një traktat bërthamor dhe veprime të tjera. Rusia dhe Talibanët kanë mohuar ofrimin e pagesave, por raporti New York Times i të konfirmua nga inteligjenca britanike shumër dhe kryetari e dhomës përfajsus Venensi Pelosi u kanë bërthirjet gjithë antarve të kongresit që të marin një informacion të plot për zbulimin dhe sa ishte në djeni presidenti për këta.